Një ndra që ka ushtruar presion ditën ditë në djeshme në tregun e metaleve të shmora, por gjithashtu në gjitha lënë e para që janë të denominuara në monedhen Amerikane, ishte pikër ishtë forcimi i dolarit Amerikan, por i këthimi ditë në sot me i qëtsis në tregun e monedhave, ka siel qëtsi edhe në tregun e metaleve të shmora me interes dhe veçant. I mesitorët presin dhenat ekonomike që publikojnë në shtetet e bashkuara, sepse sidomos ari është drejt për zdrejti i lidhur me vendimet që mere rezerva federale, kur norm të interesit ulen, qmimi i metalit të verë rritet dhe kundër të ndodhë kur normat të interesit në shtetet e bashkuara a rriten. Ari po trektojt i qëndru në sesionin e sotëm pra nivelit më të lartë në një javë, Fitimet janë kuvizuar nga forcimi dolarit Amerikan, por pritë shmërit se Rezerva Federale mund të mbyllë ciklin e rritjes e interesave, kam vendosur një dyshe me përçmimet ari po trektohet në rreth 1968 dolar për ons, niveli mi lartë që nga e mërkura javës kaluar. Indeksi që mat e curin e dolarit Amerikan për balë shportës me 6 monedat kryesore nërkomtare u rritë me 0.4% në sesionin e kaluar, duke ushtruar presion bi metalit e qmuara dhe lënd e para që janë të denominuara në monedhë e gjelbër. Me gjitha të ari u rritë me 1% në sesionin e së mërkurës pas e dënë dhe publikuara në shëba treguan se çmimet e prodhimit ran me hapin më të shpejtë në tre vite gjysëm gjatë tetorit, një tjetër indikator se presionet inflacioniste po lehtësohen. Rezultatet nga indeksi çmimeve konsumatore dhe të prodhimit ishin pozitive dhe vazhdojnë të mështesin çmimet e arit me shpresën se inflacioni do të vazhdojë të ngadalsohet, duke shtuar pritshmëritë se Rezerva Federale ka përfunduar me rritjen e normave të interesit. Investitorët janë të sigurt se Banka Qendrore në SHBA nuk do të ndryshojë normat e interesit në takimin e dhjetorit, ndërsa ullja e parë mund të vi në maj të vitit 2024. Ndër metalet e tjera, argjendi po trektohet në rreth 23.7 dolar për onzë, ndërsa platini në rreth 900 dolar për onzë, nivelli mi lartë që nga 20 të tori. Të dyja metalet e qmuara po qëndroj në rritje për të tretin sesion me radhë. Nërkoj investorët në tregun e metaleve të qmuarat do të vjojnë tjenë të fokusuar të këtë që publikojnë në shtetet e bashkuara dhe diktojnë vendimarjen e rezervës federale pritë janë që në takimin e muaj dhjetor banka qëndrore me madhe në botë të mosris nërën në në basë të interesit dhe gjithashtu janë shtuar mundësit që të mosket një rritje asë në fillim të vitit 2024. Madhja dhe shmëri investitorët presin që ullja e pare normës bazë të interesit në ekonomin më të madhe në bot, mund të vi në maj të vitit 2024. Filimisht Ari ka fituar 0.66% vlerës në sesionin e sotëm kuotohet në 1.977.3 dolar për onës. Argjendi realizohen fitimet më të më thanë përqindje me 2.18% kuotohet në 24.05 dolar, duke më gjithur edhe në binivellin rezistencës për 24 dolar është ndërsa platini, ka fituar 0.42% të vlerës dhe kuotohet në 905.8 dollar për çdo oncë. Nërkohë përsa i përket curisë të tregu të aksioneve, tregu të Europian të aksioneve, vjetre një që nërë me në tendencë në rënje për shumicën e bursave në sesionin e sotëm. Investitorët kanë qënë fokusuar tërësisht të korporatat, pasi ka pasur disa që janë rritur, rritur si kurse ishte zimëns, por disa kompanit të tjera kanë publikuar humbje për shkak se vitimet e tyre tremujore kanë rezultuar poshtë për të shmërive të tregjeve.